Unë i kom bo supat gative që bon, edhe i mundona mi a dal edhe në shërbim, i them faleminderit zonës edhe yllit që i kam sëtë në studio në emisionit një kafe më lave. Është knatësi që ju kam që dyve, kafe t'i keni për para, lëngje për para, mirëse erdhe, zonë mirëse erdhe, ty se yllin jëmë su me ta. Shpis, shpis. është knatësi që jemi bashkë, asma te për një kafe më lave, faleminderit më sporti që ki pranu, më arë se pak e vështirë është për juve, grave, më pak të kishë mu balafaqu me këta që jënë su të në kohën në emisione. Bashkë, faleminderit për ftesën. Në knatësi e marrët më në... Besoj që kena me kalu mirë, sot. Besoj që kena me kalu. Rëmë që shete? Mirë, Lobi, mirë. A ki po shuhe se... Pa, e ashtu. Me thonë me. Pak, po. Dëqam, jeni për 7, dëtë, dhe me thonë për 5. Une, sot, jom për 7 dhe i diko, po me përgandit në kuzhin. Edhe nanën tjetë, edhe mu vesh me setër, së në shkej kezi, kur që shkeqa. Nuk shko bëftyre me kohë në kuzhin me setër. Kështu që, besej dhuroj që kom i adoll, kështu që edhe pjesën e kuzhinës. Është knatësia që ma te për tash kur ju kam që dyve edhe ma te kur flasim dhe me thonë për atë bashkjetesën e juj, jetesën e juj, e vlatë e juj, për gjitha ato të mirat, po edhe vështërsi që keni pasioni me tjetëre. Qështë për do këtë arqiri këtu? Ullë, sa e romantik? Mi, sa e, unë jem shumë romantik, zonë e din shpejo në gjithë mund, i noli dritat vetë qira edhe nej dritë në qoshe, dikon asi dritë të butë. Edhe gjithmonë fëmia ma vojnë babë, mi dhe është dritë, ose diçka une gjithmonë kom qef, do shta dhe pe zhurma dhe pe punë që i kemi në ashtu, ku të shkaj shpi kom qef shumë relaxu. Me dhe i s'kaminin, pak drita, qira sa ma shumë, edhe qira kësi aromatik që i vjenira shpis të amon. E, zona, që që e a këtë e të qëllë? Tash, o do është më adaptu të në. Deshtes, deshte, të rëki. Në po të në drita të këtë. Dhe gjau, qa shumë dritë që këna në për restoranë, në për vendë, ku shkojmë në gjithë mu, kur vim shpinë një me, këna që e pak ma tërë me bo. Shumë vërë. Unë e du dritën shumë, nëjse nga gratë që më do punë shpisë mi regullu, mi hapë roletat dritaret me hi drita në shpe, se dhe njëllë kafen, e në roletat i mshelë, në derë. Kësa jo, që të thirë ati, i pelqen që ashtu dhe në, ta shi më adaptu. Qëre, adaptimi është i do mos dërshëm, me thonë, dërshët e pa dërshë duhet njëni për tjetër. Po, po, pa tjetër. Pas atë kompromisin. E edhe në pamë shumë senet që më adaptu me ta, si së më shkëshë njështë, për s'kom qore. A me pëshri, a me lasë. Ej, ta shumë së pështi, s'ki qore. Jo, jo. Qirat, romantik po, po sa shpeshe kujtën e atë takimin e parë. Hajde guxon, hajde se kime mdimu edhe në kuzhinë këtona. Hajde guxon se i kafet. Para më do hira e parë guxon i që përshërbër me kafet i ka. Se mësu gjithmonë. Gjithmonë une. Oke, ama qështu? Ama kështu. Oke, hajde hym kuzhinë, se kime mdimu në kuzhinë dash. Oke, po flasim për ajo pjesa e parë. Po, mas fajnë kime zonë këzuar. Hajde. Qa kje dhe? Asë pas ke kësia? Bravo. Që është më bëndë këtu kërë jemi vetë? Ku është e fjalla? Ja, kërë jemi vetë, kërë shkojmë dikur me pijim e venë ose diqka, gëzuar, me ka dhe një fjallë, sa të spethat. Thua je? Hajde zonë, shpreho. Ja, të të rërë. Aja, po të thamonë. Që e pre zonë? Zdi. A ki shëqerë? A të qësë shëqerë? A përzi kopën, që ka dhe? Që e gjysë, mos e që dëmë, se... Opa! O, ma në tijat për të nëzeta. O, që farire, Pivika. Kështë që ta mënë, jë mundu, avden, me përgatit gjithë shka. Kur jena bashkë në studio, edhe në anën tjetër edhe flasim, dhe vëtonë edhe për balavacimin, edhe për të mirat, edhe për bështisit gjithë shka. Ju veta për takimin, dhe vëtonë takimin e parë, sa e kujtoni jo dëtë. Po, a jeni shku taj vendi najhere me kujtu ku jeni taku për jene parë, ojlë, që s'm ka zohë asë ku jeni taku a jeni shku taj vendi. O, qështë ja, jeni taku në muzikë, o taka ishen. Ate kërë bëjshë a muzikë, o ne, zoni me të kujtuat. Ti ma menë shumë, në petë harrej. Une i di këtë dhe me data, vishte. Ha, qëllë, zonë, hajde. Të qyri sa të sapi ma menë kë.
Po që, ma e mirë arë që kja. Veç kujtoma ti edhe më shtanim. A përshe ullë që në kur ti e? Ti thonë veç kujtoma dhe s'ka problem. Ta kujtova me. A e dëm? E, më ndjallë, ajo është para 20 vjetë. Ku 20 vjetë? Pa, a me ata manë se 2020 apo vjenë 20 vjetë? Po, dhe po, fix, fix, gati 20 vjetë në abonën. Apo? 2020 a 20 vjetë, jo. Ulla, për të përjendër me nda jo. Po, po, paka shumë, a zonë. Hajde. Po e tash, vaj. Dhe, po tash. I tash, vishë më ma kujtu pakun të njëse, kam problemo. Jo, ty, kus të bjenër me në kumë ki pa mas pare, që kam më ta kujtu në. Qush të bjenër me në kumë pa mas pare, që pej që më linë me ty jam. Zdo më të kujtu, kur gjosët. Okej. Okay. Vishë dhe më këqyrë që ka po të kujtu aty. Tani ka të shkojmë të shpinja kërë thëtë që është bërës të kujtu. E mërë edhe. Ja, unë e di, po kam qefë zonë në milionë në folë se në shpi folë kjo, unë s'foli kur. Bërë letë folë dhe këtu e... Jas. Ama, që ke edhe që aja t'i gëzuar tash? Qa ke që e të gëzuar? E ka një kështu një, atin kërë të da gëzuar, e ka një mu edhe të dua. Po shtë të tha. Okej. Kalëzëm, qëta, ill, datën dësh, datën vendin, hajde. Për data, dasë më fëti ka zënë krejt. Atëherë s'ka pas më fitu pare, për shtë ta si kujtu e datë. Jo, kom të kompitu ty më bërë njërë. Kom fitu ty. Hajtë të regonë. Apo vjen me nda jo? Me datë përdo më ta kalzove, po da? Qysh të tushti? Më në do me kërku që të supi herë, dhe isha të falçti. Ani, se ka bu labi, që që ka bu. Më shkof të ndër. Më spari, krymi përna. Banket. Shkollës. Shkollës, po di. I, ma të funi që i ke falë. Ja, që më kujtu lem. Hajde. Mëndaj. Kërë ka kry klasën e tjetë zona, po? Une bëjshë muzikë atëherë. Atëherë. Me sinë bëjshë muzikë. Ja dhe keme një farë funi vetë dhe vetë se rësjevë, ke këtë sejke, që apëdiju në? Po. Që atë në lindi një farë simpatije. Ja dhe që e sëtë takshërati saj me mua dhe 4.000. I vjenë në Qeshorë, dhe të më konë, se normal shkolla kryet në Qeshorë. Në Qeshorë, a? Po. Në tonë bashkë flugin në dasma, dhe? Jo. Qeshorë gjithmonë është maj qitë. Korriko është ai ku janë njësë thamën, që janë njësë turbë dasma, që zdo ditë. Kjo e dikun 10-15 Qeshorë. Apo dhe ma herë. Së më mirë, në qatë është Saksisht, ashtë që ashtë të nuk mi me mojë saksisht me. Nuk kënë kjo parë një të zvjetë, që atërë. Shonë e mojë të menë, shë? Hasë të mejtë. Ili. O na. Me ditë që jëmë të mundu une, që është po mundu una, o zëtë nuk e di kur nuk më kara. A mundu është të edhe në shpe? Po mundu, ha? A i edhe në shpe që është të? Po. A vdim, ko pas kohë dhe me të nuk pritaj heq. Nuk përtoj më që në kuzhinën e du, nuk përtoj heq kur abdin më që me përgadit në ajësan. Edo ama, është të... Ama jo shpesh. Edo një majzënë të shumë. Nuk jem ku me ditë sana i kuzhinje, po përzdi, diçka pa dalë mirë se lënë. Po, edhe unë thash, nuk jem për i atëmve që... Moj me tonë ja, valajnë kuzhinje ja është shumë i mirë, përgadit i shumë mirë, po mundona mi a dalë një ka mënyre ko pas kohë. Kur jemi tek takimet e juja, sendet e juja, unë e di që në fakt, në atë për jullë, para 20 vjetëve, ka qenë ndryshem, nuk u konë edhe ka qenë lirë për me dalë qasje e sendet jem konë, pak ma ndryshe. Jo si sëtë. Ulla, po. E mi dalë ti në zashtë. Po, qërë si mi dalë ti në zashtë. Dhe e sa imi martu, kretë ti në zashtë. Kretë pëshetë, të më konë. Une po më ndonë, që që shtotë, zonë. Fandeshë. Po më duke e jakon për ja dalë diqysh. Shumë. Falinderit. A janë me mesha me djatë? Ha? Parere. Ama edhe shien e kishen ekstrem të mirë. Shtash t'i tjerim. Ba, kosë, falinderit shumë. Edhe ka një kosë. Që që... Ej, unë e bona gati, gjithë shkantin për më dhe që përdu me kondë me juve bashkë. Hadullu. Edhe për më janisë dhe të tamën kështu edhe me provu. Se për këtë supe ku ka shumë njërë. O zëtë që ato qa që pjo helimaj. Jo i shola. Jo bëth mirë. Ja bërë nuk jeti asi. Jo, për thësha, po di mja e dalë se. Po, mja e shumë një e dalë. Po qërë, mja e dalë nuk është problem se po të thëmë, po drafë këtë pështim, vishë qëllje edhe vishë
Përzije, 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 është përshem shumë i madhë. 20 vjetë bashkë, thëmija janë sëtë ajo dashnia e madhe e kufizimit gjithë shkafit kjurit. Ka kush ma shumë janë? Thëmija, po. Ne kemë një vajzë e tre djemë. Po. Folëzon? Jo, s'kom që më folë, ma si s'pukom foto. Më t'i kalzu, s'kësha po që më folë. Qërë për foto e qëtim, po. Krejt i kam rëngjoj Yllit. Krejt kompjatim? Krejt. Krejt, ma shumë se Yllit, krejt s'mujt më konë, kanë kombinime, veç ma shumë i kam rëngjoj Yllit. Dhe me thonë edhe kështu si karakter? Këgja shumë. Këgja shumë. Edhe vajza? Vajza më krejt. Veç që është vajzë, se krejt është si kur Yllit. Rajna po fëtëll, në deqalit dëhet, edhe vojzat më nga mërë. Nuk ja, deqalit mërë. Po më ndoj, dugaqini do të me ndonë, deqalit, dugaqini. Pe, se që atë ishtë të këpi, deqan nuk kemi lja, kemi avrë, po. Do të me ndonë dugaqini, dhar deqan. Ani një respekt për deqan, një një të mirë jonë. Ama ju që ka e një. Ha, më së pështita shënina? Jo, më së tjene. Jëm hi në të vrejle, së o zë qka ish me i atë. E ka pa respektu vërë? Shumë, shumë, a i plakja, o gjallë? Po, babaj Isof. Babaj Isof, e përshëndes babaj Isof shumë, se babaj Isof si e mi më ka përshëndet kështu. Ama më ka përshëndet në mirë kështu. E dim që shtë ka përshëndet, a i që shtu ka zash, ka përshëndet. Ja, zemë. Të fëmija, unë e di që zonë je shumë ma angazhu me ti me ta, po nonën tjetër bon vaki bëjnë ma shumë për Yllin. Shumë. Se kur vjen kë i... I nëti i ma i madhë është qaj. Se ti kriti jetë një akushtën dhe në fund të kone dërë ma shumë babin. Jo, a di që shumë, unë e kësha menu ndryshë se zonë është tonë kohën me ta. Unë t'i edin puna jonë që është. Po. Këthe eshë, për shamull, pe rrugë, një dhe dy vazhdëna pe dikun tjetër. Edhe tonë kohën, kjo me ta zonë tani ka pak, se fëmija ka pak lasdruar një pisketën është ta... E kur për vijonim... Po për ata të thashtë se është dashni, është... Kjo, na i jepim dashni, se s'kena vakë të mu marrë me ta. E nonën tjetër, këta kanë ma marrë vështirë se duhet jo me ushqy, jo me ndru, jo me vevesh, jo me për shkollën, për këjtë sandë të mund, me të që ma sandej, na i jepim është një latim, edhe ata ma shumë... Nuk e ka letë zonë se 4.000 është bajki edhe shumicën e kohës. Më thëmë shumicën e kohës që përthuj së është vetën, është medaj. E kështu që me falinderoj zonë publike, kështu të dua. Për punën edhe mundin për thëmi që përë bërë. Edhe... Gëzuar. Me ato për matë, dhim? Për qepi. Lep gëzuar. Gëzuar, gëzuar edhe ju. Me kasë, unë me kasë, valakse. Ja, unë me Golden Eagle. Po, ani, ti me Golden Eagle zona e ka relaxen, unë e kosin, që tash, po, unë i tanë e tonë atë, kombinim. Shumë mirë. Tek, e di që ju kom pa edhe mu më vjenë mirë që spaku, bilim, ullëtimet i keni bashkë. Më ndohë t'y li të më tonë shpeshere me pas familje në afer vetës, haq ma te për t'y zonë edhe me ullëtu. Që pa marë për asysh e gjenë kohën. Edhe ullëtani bashkë. A ka ndaj ullëtim dhe me thonë që e marrë mendë dhe sëtë prej asaj kohë, dirin të sëtë, që është ullëtimi ma i bukur një që ke përjetu, edhe që e thush, wah, qësh nuk këtë jetë qaja pa, qësh kisha pas që jetë me këtë dhe njerë. Që të parasim janisë. Ullëtime që i bojmë me kerë, për shamur ku shojmë Shqipnia, Greqia, Malzia, ku të që shkojmë njëna, është e ka ullëtime shumë mirë, se si ti më kerë që e majmi. E për këto tjerë në Europlan, ku shkojnë për shamull që në Karabë, shku në Amerikë, në Kanadë, në Gjermanië, në pëmënojnë Evropë të njëna, ato letë folë kjo. Po, dhe i sa të bosh gati me 4 fmi, edhe me burë, që fmija maj vogli është kë, me tana brigaditjet, me kurosjet e me krejt ato dhe një mësina matë vogla, ta një si normal që energjia mon ka përfundu. Edhe din që kur t'hip makinë që i rahatë dhe veç në gjumin. Që aty pushoj, rahatona. E pushime të tana i kemi të veçan, ta s'kisha dit me veçuna një. Me aeroplan, tha? Me aeroplan. Po, mune kënoshta kur shkoj, po kur shkoj pa fmi, nuk mu i më kënoshta më në qështë duhet. Se edhe pse i ljote prejnë të rahatë e krej, tana i rëtë është
mendjet e ta, se që shkallon që abona, shku në shkollë, shkollë të muzikës, kanë shumë angazhime fëmit, me kasa vetë, kështu gjithë shka është veçantë. Qëta është matë fundit që kemi pasë në Turki, Yli ka pasë shumë nevoj, se o konë mas një punë shumë plëtshme. Ma sezonës. Edhe imi shku veç me shëshni, kështu një 3 ditë, veç më full, më kesh, më pi, edhe më flej. Edhe bash, o konë më mbush energji, për mi vazhdu dhe qëto, festat e fund vitit. Në shumë kalut për mrekullin. Shumë kemi kalu mirë dhe gjithë kalu mirë. Diçka e kësi se probleme asë njëherë nuk kemi pas, nështë apse i minis gjithë me pozitivitet edhe nga ka vazhdu që ajo. Po, është gjithë që të me livrit për zëndit. Po, ose ka njëherë këtë njësë është me atë energi negative, diçka pa të bova ki... është pa mëndshme, po kështu asë njëherë s'kemi pas të shala. Ja bëjmë vetit, ja krijojmë vetit që tojmë oku klubë, koha e keqa atu ka turbulencë. Po, bash. Si ti turbulencë atu jo. Unë jem tutë shumë për para, kërë shkoj kjo yllë, unë e vitë qka isha. Kuku ta është i qa bon, e të e vitë zdi. Kërë hipa vetë mas pojnë arë plan, tani u bona një, ta shatë bëhet me tonë dhe me neve. E ta shekon pa kasa vetë, kemi më shku në Amerikë me fmi, krejtë bash për një herë, e ko gja largë, fmit për herë të parë. Ishala kaloj mirë. Po, ishala, po. Ta që kam unë i program në telefon, edhe ta që për shamull, unë i kur shkaj në Amerikë, se që jëmë pak ma lartë në thime, kur të s'kon më rjetë, ma qënë të qyre edhe një orës edhe dy orë ke pasë në zbitë, me aeroplani, me ato fotografit, me hardë, komplet, kej. Po, kretë komplet. Po, thomë, okej, falë mirë, shpikë dhe që ma qitën e menë, na veqë drybëm. Edhe ku firin ku kime, mërë me gejta, me kretë, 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 krejt dhe me në njështë të katarore është online telefonat. Po, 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 me GPS dhe me grejt. U vilë, ku e kisha GPS? Ja, e këshyri ashtu, veç kur ka time, a ka zbrit në tokë. Po, për sanë tjera... është shnësh, qash, për tjera nuk më qamo, nuk më i merujt. A jenë gjelozë? Edhe, ja, nuk këshyri, nuk është që si jam gjelozë, po merujt nuk më i. As me ndalë nuk muj, i nartë po shumë të fëtira, edhe japi dore në më qërë burë dora, ta po vëzot i qare, se s'ki i faj. Inshallah, jenë gjendje me këshur vete. Nuk e zgodë, përshem vishta nga dhe. Yllë ti? Për shamo? Gjeleza e ajo? Valla jo. Për 20 milion e 4 fëmi. Nuk e, a dhe që shush, nëre, po, është e fjole pëllori, ku ka dashni ka dhe gjelozi, po. Nuk kemi gjelas në atë kuptimi se që 20 vjetë jemi bashkë edhe nuk kemi pas nëj ma betë keqë nëj në qëka që me thonë me të kryu gjelazi. Normalit që janë gjelazinat thjesht ata qujtë. Po kështu në qëka s'kemi pas nëj nëj ta qujtë ma fellë, në qëka marë ku të dihune. A ka ndonë nëj erë për mi a kontrolu telefoni me nëzonë kështu, me nëzonë yllit të pinzash nëj? Ka gjash shvesh. Unë e kom një telefon... Qëta që kom lion krejtë? Telefonin unë nuk e kam me kodë. Ose edhe njëse e kam me kodë, kjo kodin e din, do më thonë nuk e kam një problem. Së në pas në i nëjtë e lashëm puna telefonit, puna e këtyne. Nuk ka nevoj me mshefë, se qatë minutë se të mshefësh. Për këto e-maila, për Instagrama, për Facebooka, nuk e kam për problem. Zoni ki krejtë? Krejtë, minë njëherë i gjojtë, anë atë kështë që s'ka nevoj me mshefë. Se më rej palizit? Edhe i shasë shkrujnje, shkrujnë gjithë qka. Së di në bëho dhe femna që s'pe kam për të kasa vetë. S'pe kam për dërë t'hilë, që adin unë i kom 4 fëmi për veti, në burat martum, s'kisha mujt me paramendu. E qika të di që ja që s'në të rëzdinë, që adin jeta është bo ka që qelt, ka shme shkoll, edhe nuk i di që shmuj me këqyri një burë martum, kur për deri sa ka pëllet djetë të ri, të li fare, ndash me shkoll, ndash pa shkoll, në sot në kur. E ne mo me këshyri njërë, le që është i martu ma i ka paret, po a i ka edhe një milion probleme masë, që a i nuk mundet mi fshif. Gjithë shka një fshift, a i atësi nuk mundet me fshif. Edhe unë e shohë pëllët mesajë, pëllët shkrime, pëllët gjithë shka jullit që i shkrujnë, absolut të pëngujnë. Le të shkrujnë që ka dojnë, që ka do fotografia, le të shkrujnë. Heq nuk më pëngojnë, e ka të regu vetë. Ka të këzuar. E ka të regu vetë, heq nuk vuj bje aty në sanëve. As nuk i aprishit të rëzin vjetit, as fmive, as burë nuk e ngarkoj me ato sanë. Ja, ja, falmi e s'vi sanë dënë shumë. Qa e me... Nuk kemi ko, nuk kemi ko. Ja, s'keni ko për më marrë. Ja, provove që më antimën e? Unë e provove më antim, po... Që pe provoj? Yllë, ti ke mujtë me provu edhe këtë më antim? Po, po. Më antim e njëjtë është. Po, të e o pjabi partit. Që shpat kemi? Mama më antim. Mama të më, po, që e honë në matë në gjerime. Kenë shumë të mira. Mama, për këpakt.
kur ja nisi më ongër, s'ka më abet. Po s'ka lidhje. Mi gjitha është... Shumë mirë, po. Shumë ka mirë. Perfekt. Faleminderit edhe njëherë për jotan. Zakonisht, mutime, shumëta, vetë ylli, zona vetë me fmi. Po... është vetë kë, zonë e sëmë vetë. Në shumicën e rasteve dhe me tonë ultimeve që i më ka ra me pas, edhe me pa yllin, gjithmonë, sidomos në prej shop, e kom pa gjithmonë është nga kumë për e kujdes që më ndohet është jashtë zakonisht për dhurata. Shumë. Parfima unë zblej kur vetë, edhe shminkat rolle kur si jenë fort marakli, kështu që të në të nga dyzenqore. Edhe me fmi angazhu me efort nuk i japi rëndësi. Pa. Ylli ato kujdeset krejt për tu. Si do mas për shpe, krejt me dekore, me in, me gjithë shka. Ylli krejt. Krejt. Edhe kur kemë porosi për fmije, për vete, veç me internet, fotografit, edhe krejt i rëgullan kë. Ta natu, nuk e kemë fort. Bravo dhe. Për shpe jam shumë i. Edhe spritën. Si do mas për shpe. Eja, dhe të me pishto që ta me lukë. Mund të shuta me lukë dhe kështu. Jo, Allah, kështu. Kështu që kemë vita në jetë. Masë e kom qitë në gotë ma mira vetë. Kështu që e kemë pas fatë. Korpek. Jo, jemë për shpe, që të mos falë zonë. Për dekore, për kësi sanë, jemë shumë i dhonën për shpe. Vesë veseli, kom qëtë më konë në sanë e kejtë kështu, se cilën venin e vetë. Ta ka zënë tashtë i mujë, a e borë mirë grand dekore. Por grand dekore s'ko kjo, ta unë e... Shumë dekore, edhe fresh këto, ti e din që na rastisim, po thuj se më shtëm gjithë dasën, dhe gjithë të tretën dasën është grand dekore, unë e ku javën e vërdasën. Pa. Edhe jonë, si dhe mësë gjithmonë, kur ti, kur të shërë restoranja është të bukur, ja baj fatë edhe e lo, edhe në telefonit kam qef shumë kur të doket gjithë qka bukur në restoran. Okej. Ta e pëllë një ndirësit mi edhe për me kënu? Po po, aj bashkim, kur e shetit një sal të bukur, dekoru me bukur edhe në anën tjetër e kia të vëndetinu, ma ndryshe. Një që po të ushtë si të shpia që e për nëndësi. Po, po, po. Kur të kini dekor në vend tondin, këto, për ma shambullin e qëtë priullin e fundit, unë e suj, as brez, s'kom mujtë me pasën shpia, as sen mi këtë opse. Jena kemi po, pa një dy ditë kemi po. Pish, po më ndoj, as pish, as sen, unë qëpar, qika, vishin ngrejke këtë në mbledu dhe mund të mirë. Jënë do të vogla mi televizorin. E ki përjetuat për i gullon kështë kasta dolina, s'kose. Ja, fmit e mi s'kan prej kur për gjonë. Shumë dekore gjithë kemi pas, qirat dhe mësë mi tavolin gjithë, edhe fmit jënë pësu me vakë që s'ka gudzu me prej. A më në qatë fa, o në jërë? Më në 4 fmi, kam kur një vazë në nuk ma thejnë. Ma shumë që, tha një ullë, vetë si ko fmit. E shumë interesant sa abelson që rrafshë barabartë, një vend nuk një njësa. Nuk i kemi pas fmit e fështirë. Për që ta i kemi bëfatër? Po, fmija i parë është pak më ndyshë, edhe ti i ki qikë parën. Edhe me kemi pas vesin parën, o konë, për nuk o konë ashtu, adin me vëzuë, me bo. Njëherë e dini asi, pësa e pa ta vleni kësi... A, tu s'ka pas fej qika. Që është i thëgjë sajtari. Halvale. Halvale. S'ka pas fej qika. E, bleva, o gëzova, hata është t Ibanez e kemë pas shumë e vjetër, kom pa të më kalu mirë, edhe pisa kone vjetër, kom harmonia, qefi, kom shumë i mirë. E bleva, o gëzova, hajtë ashtë të lo një farë figurëferi, kom një shkurt mita, a e mindë si nështë diqë që ka vrinë, se kom në vogël. Edhe vi me kapë shtë të shtëngon, kërë këqy, e kështë bëtë dëqë. E bleva, unë e kërë gjashtë rajtë, kërë qova me këtë jasë gjysë mimi se bëgje. Ashtë se më vitëse e bleva, o prish. Një pishirë e ma të shkajta. Une, përtëm që në ndajna duke mi ikë me tavolina me krejtë sandet e mundshme, se një me shumë e gjallu, une, fështirë jo, po është e gjallë. Një vend nuk rinë, një minut, një vend nuk rinë. Une, përtëm për energjin, halot, për energjin që ka pas, yllë ato se petin e lodrave dhe më tonë të madhin, e ngrej vetë. Po, dhe. Një vjetë e ngrej, kompletë, me thonë edhe bike. Kur kanë energji shumë, do të mi aktivizu me bote që ka me nxëros, hargju në që ndikon. O, Vadiova, kush ka një lip krejt do sende më kontra. Po e marë shremullin në zemë, se është në gjendje me ngrej dhe me shkutë është të kje dhe me shkutë është të kje. Po, se veç me korejë është, më që që bo bojë. Po, më që që bo bojë. Qësa herë po e më një gëzuar një me tjetërin? Shpesh herë, jo në festat, shpesh herë... Kër jemi bashk? Shpesh herë jo në festat edhe në faktikisht si festat për në vitjet edhe nuk jeni bashk për me bo një me tjetërin gëzuar. E, për atë fort, për ato ka posë fat keq. Se të mos vitë në rritë. Nuk e kemë fort keq. Po jo, vitë në rritë, dhe po foli për mungje sa jam, se... Po. Qa më bo ka një herë?
Kur janë nevojat, fëmija e në të rriti së pukiqare ka njerë, dhe se ne pa e kontrolua dhe pa e lonë yllin më vazhdu, fëmijët janë të rrit, nevojat janë shumë atë ndoja, s'ka qare pa punu. Pa punu, zbën. Edhe tash nuk është sikur për para vitin e ri me prit hasret, me hongër pak mesh, ose me pa pak televizor, na e kem vitin e ri gjithë dit. Tash të kushtet janë, të sendet janë, asë për fëmijë më nuk po shumë interesant. Se të në kuën për kanë vitin e ri. Gjatë jave, 2-3 herë shkoj në restoran, më të zdojnë asë në restoran, më shkoj, Allah, së vëdoj më shkulli më bëbajat. Janë matë në që më nëjnë shpesi më shku dikon. Edhe vitin e ri, sëharë kemi me prit, ose shkojone të tmit, ose të ata të one edhe të tyllit. Une jam gjithë me dikon, nuk jam vetë asë njerë. Ky është ma keqë, një vjetën ma keqë. Ose në muzikë, foli me kamierë direkt, kur i me vitin e ri. Na jemi apet bashke, harën atë mërzin, të ka njerë të mungën, normal është ajo krejt. Po, më në është me të familje, se me fmite, mësë më vrejt mërzia të one, edhe më kalu nota, këti në është ta i vjen ma fështirë. Njerën pa ta një shumë keqë për vitin e ri, adhe me 33 ishë një Gjermani, dikon. Edhe krejt ishë me familje, adhe në ta mon, restoran, të e bo vitin o bora 12, të në gëzuar, të përqaf, të në vetit, jarru një tjetër, në meta si gjuna. Me që është t'i kësha kërgën, tok nuk i këshyta, shë e puna është puna? Puna, s'ki qëka. S'ki qëka me bo. Puna o punë, e dyta është dashnija. Po. Dashnija edhe prej aty me njerëzve cilë që pak i kishë në ajakin. Po, është tëmë edhe vetë, e fështirë njëjtë është, dhe me thonë që me lënë në shpe, edhe me shku me punu, po nuk ka gjo ma kënaci. Tash për qas, edhe për vetë, edhe për yllën, nuk ka gjo ma kënaci, ku faktikisht i ki nimi vetë, apaj marë sërmë, aty dhe ju bën krejt vëgzuar, falemderit krejt, ta me ndërmi dëshqit. Që e ta zbut pak atë të? Ta jep një një dashnit ma dhe ta jep, pëse ti akoma po dojnë njerëzit, akoma po dërësojnë njerëzit, edhe jeme që ta që faktikisht dojnë. Jo, nuk lojnë më mërzit, njerëzit vinë gëzuar, adin në qësh po njerë se ata të shojnë se është normali. Edhe në atë moment i veç kalon apet disponim. A keni pas në një moment gjatë kërë 20 vite me moment keq, që faktikisht jeni për lanë, jeni me tjetë, dhe s'keni punë në i ditë? Normal? Po, normal. Se i kreqiktet ato, vish, së dija i ka bo vaki dikuj, mësë më prishkër. Nuk e në vaki. Ka bo vaki, shpesh që jemi prishky, dhe konë këgja fërë të hynek, ka moj të huj ma shumë, tash e kemi ndru. Pak unë e për moj e hëj pak ma shumë. E kjo tash u bo ma i butë, nash ta të shku për plesni, e? Po, shumë pak, shumë rollë i dhënojë. Nash ta se po shihem tani ma rollë, edhe s'po kem ku, më prish. E mu i dhënu kështë të mirë, njerë për ma shala. Ashtë normalisht, do qëfti ka ato, po për njëme nuk kemi po është në prish. Tash po dojmë më prish për fmi. Se kjo pja bënd që e finë shumë, unë e po bërtasë shumë. Unë po lipi më mësu, këj ju blinë PlayStation, unë ja më shefi PlayStation, këj ja blinë telefonat, unë im shefi telefonat, këj PlayStation tjetër. Edhe që shtë luft tash për fmitë. Ja, i kemi ratu. Adin tash, fmije e fmi, dojnë me lujtë diqka, dojnë me vetë një më konë fmije. Kemi pas lojnë, atërë konë më ndryshë, se mi konë tjetër kohë. Tash, për shamë të fmija mi, po foli për djemë. Dy djemë, jo në shkollë, filloj në ora 8:30 më gjesë mësimin, dhe në ora 4-5 vinë shpi. Tash, dhe më thonë, përmit, gati 8 orë i kanë aktiv në shkollë. Edhe duhet shpesh më shku, i kënë terminit kërë shkënë zonë, ose në i morën për shkollë, i qëmë shkollë të muzikë shpete, krynë orarin e muzikës, këthejnë prapë në shkollë. 3 e njoftë. Po, 3 e njoftë. Edhe, kur për vinë shpi, një me po ka nevoj edhe ta pak. Tash, më së thamë, po, pak me lujtë, pak i kanë lojnat e veta, gjonat e veta, kështu që... Zonë është pak ma e rep, po, ma e rep, do në me që këshu i thëmë zonë. Nuk, adin që është jenë të rritë me krejtë kushtet ma të mirë atë mëndshme. Edhe nuk e ka një nënë që nuk din mi mësua, din se ka problem, për shemë nëna nuk e ka shkollën, o i vjen shumë shtirë mi orientu, e mi asë gjithë një detyrë, ose një problem që a kanë, krejtë i kanë, edhe ti komplet në tjetër ondel. Po, respektoj orarin, kryjtë që të detyra që a i ki, tani që ku i ki lojnë s'pëta në lasone, ama telefonin, ama mbjetë i telefonat, kap një detyrat, kryjni, kryje pianon, ushtrimet, aj tjetër violinën që ako, tani, që ku i kini librat, jani që veç pak, jo s'ka veç pak, tani, dhe i bërgjë dhe veç pak, jes ka, kryje punë të tua që a i ki, djetë dhe ke vjoni, du mu shku tash edhe në basket, i thash e qësh, po, du mu shku se krejtë shokët e mi, po shkojnë edhe në, thash e kur du mu më rri, mu shku, shkoj pi gjashve më rami, i thash me një kusht, veç nëse orë shtronë për shdo dit ka një orë piano, për ndryshe nuk i, po e ushtraj që pian E ka një shkill 5.000 dhe ashtu. Ja, po do t'minajton ku e nga ati, mu pëm pëngon që aje pëse une tana hirt me
insistu, kapni librat, kapni librat. Po, ti e në onë atash që kamë vëmë. Po, do të... E për libi që ato që ata më mësu vetë, pa i thonë në. Unë e di që në kena më taku prap, edhe me Ytyl, edhe me zanën, kam në rao prap më taku. Jo vetëm në studit e misionit, për në avjen shpeshele më taku edhe në për mbledhi bashkë edhe mitësin e kemi. Kështu që tek fundi i krejtë kësaj, si ta kanë nga yllit nuk të pëlqen heq. Nuk të pëlqen heq kështo. Se di nuk kam asë njerë që së më pëlqen heq, se kjo asë një kongë nuk e qetë në shqitje pa e diskutu bashkë në shpe. Jo pa e diskutu, si të vjen demo, se po ndërpej, no? Si të vjen demo, ja që i zonë thëmë, një gosht thëmë, zona për, nuk di sa e informu është absolventën fakultet muzikë, pa e din paga shumë, veshën e pa absolut. E kështu që si t'ja që i s'kongë, thëtë bënë, ose që të i kësha ndryshu, kësha bo diçka. Dhe bënë ato që kom nevoj, mi thonë, kisha bërë kogja shumë ndryshime, po ka njerë po duhet shirri i tregut edhe i krejt bashkëpunëtorve mos më folë. Kjo dëmë pak pam, adin ashtu muzikalisht më konë gjithë shkanë, okej, po ka njerë nuk funksionojnë ato, si do mësë komerciale. Për shukati, a vëdem kështë të qëtë... Dëmë zonë për ty, yli i rdu Filharmonitë Kosovës me shku. Po, la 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 la... O dosh ma heret, na më një fëtuat në shkollë, unë jam regull. Më insistu, po mirë nuk opet. A ti qka është kja, se kure knej për shamo Hadi Luqi Qeku se Mihonën, vlën. Dosma është diçka tjetër. A të sa? Dosma është diçka tjetër mirë. Mirë është në tanat, nuk kam asë një vrejti. Popullorja e ka që ato të vetën. Kështë të kongë diçka? Ma që t'ka plejti në shpirtë dhe që këtë në yllët, u yllë që t'a si me kongë për mu. Që dyja bura ako një kongë që mu ka dok pak ma e qëllume dhe ma e mirë. Edhe këto të fundit që i ka pas me yllë këmë bashkëpunimit, shumë mu ka më pëlqy. I kisha vequ. Po. Që të dyja. A pje nëjë tekst, nëjë sanë që i kishë kru që ka të bëj me... Ja, me zonën nuk kem. A ditë kaj tekstet jonë lidhe me dashni ose me tradhpi ose me kësisane, po nuk kom pas diçkat që ja kom kushtu zonës nëjë... Unë e nguti, vala, lab. Kër t'i shkun shtë tekstet, ku, ku, e, qa ke pas ke bo me shto? Ku, ku, tash t'i qka t'bot me këto? Këtë një t'esh, ki ufta tash me këto? Unë nuk i shkruj, nuk i... Ata i dërgojnë demët tonë kohën, atë një këta kompozitor që i vojnë, edhe... Unë e këshilona shumë me zonën. Qa për doke, qka mu i me boa, ta mërmene që... Nuk kanë të bëjnë diçka tekstet e kongë me jetet të... Absolut, heq. Nuk kanë pas diçka absolut. Cilën kongë këllu ja ki kënu mas shumë të te kreveti, kështu kur jenë rafë, shumë, me zonë gjumë, cilën kongë. Se ta që jëmë rjo, me pëllim, ta jëmë romantik, ko gjërë shumë. Romantik pove që jëmë, me kënu shpe, s'ku kënu korë, vala. Jo, nuk është me kënu shpe. Po e marrë shambu, kini jeni shtre, zonën pëtët së pëmë zënë gjumit që e zamërt e zënë gjumit që të ashtë takë nëjë. Edhe më ka rastis më më pytë qëfar kongët kënën yllë të shpia, po të kënën në vesh. Po të kënën në vesh. Edhe një ashtë adhe njerëzit një me menujnë se duhet më flejtë të kënu yllë. Të kënu yllë. Jas, në shpe një menu. Na asë radio në shpe nuk lëshojmë. Se ju li vjen një lath, pi muzike, i ngarkum, edhe unë me fmitë në ditën aktive, ka njerë kam nevoj edhe qëtësime, nalje dhe televizorin edhe krejtë, më kona qëtësi. Ilë, pjullot dyve bashkë, se veç për përma një dru, po e fosim shpëre, e fundit është e juve dyve, që ka keni mi thonë njën i tjetrit, para kamerave që nuk i keni thonë asë një herë dhere sa. Po që ki? Na i sen që si keni thonë kërë njën i tjetrit para kamerave tash. Hajtë zonë njësat e para. Ndë mja njësat e para, ta në herë që pëmë thu spumadin, e ti mu spumadin, e qërë unë sa i mirë jam e spumadin. Ushë më ka thonë. Spumadin e spumadin, do të me dit që unë ta di, edhe jam me fatë që të kam. Falimirës. Edhe ishala, gjithmonë jemi bashkë, me ta natë mirë atë zotë, të nëshë njëtë e mas pare. Falim dirë për gjithë shumë që ti bëhë për neve. Në pa ty në zërëjme, si në përgjo. Pa, jo në të tjetër, në dhe në ty të thonë palim njërës për shumë sajnë, si dhe mos për të një, për të në kronë që e konë, ta konë, po shumë i së rrasë të kur u thëjnë që je vetë, je kujdeshme, je nane mirë, je gruë mirë, je shok i mirë, du shumë edhe që maj shumë. Thanks. Anë që është tash një gëzuar. E, shumë pjallë të bukra që e qatë njën i tjetërit,
Qaq shumë fjallë të bukra, qërë veç qërë, kur s'ka ndonë më dhejë, zja me qëka. Qaq shkojmë na fjallë e bojmë. Ej, më të qështu së që qërë, qaq shumë fjallë të bukra, më të qështu e më dhejë. A ti qështë për me nuk i kom thonë, nuk kemi diskutu me që temi që në ashtine me folë. Po nuk i kemi bërë në i plan që kine me folë, që kine po thonë me shumë sinceritet. Po për me që ka i thashë, me ritanë se është që ajo që ka i thashë është. Ile, Zoan, ju përnu fshneta mas pari, që ta ta e në mbushit me ta, e u plakshim bashkë me juve, e ishala vish për të mina të kohemi, edhe vish për gëzime. Ishala, fanë dirë për ftesën, edhe ti suksese të më të tjeshme. Shumë falenzim. E urime kjo vetë i ri, urime, urime dhe juve, ishala kretë mirat, edhe në anën tjetër. Realizim kretë dëshirave. Vitin tjetër kemi një vitë. Ma të mbarë dhe ma të sukseshe, ma shumë me ekonomi të uja ma të mirë në vendin tonë. Falem dhe shumë.